Vesh pak një disa të... Peletit ju kthyen sërish të martën. Dy ditët e kaluara, kjo material degës u mungoj zjarfikësve në Mitrovic, dhe ata u desh të bëjnë zgjidhje tjetër. Operatori ekonomik, i cili bën furnizimin me pelet institucionet e komunës, ka pas mungesë të peletit, kështu se dy ditë kemi pas, si më thëmë, burime alternative me rrymë. Fati i mirë gjatë mungesës së peletit ishte se temperaturat nuk ranë fort në zero. Sikur të kishte ngrica të thella, të lashet e zjarfikësve do të ishin të mdha. Qëpse nuk ka ngrohja dhe jenë temperaturat e ulta, atëherë vjen deri te ngrirja e pompave të automjetit zjarfikëse. Në komun thanë se nëse operatori furnizues dështon prap, mund të përballet me pasoja. Na veç a kemi avritin të kësio me në këtë herë me njërë elektronike, dhe të morë mosat ko odrët ligjës e shesh e parashe. Të njëjtin problem nuk e patën edhe institucionet të tjera komunale, ani se furnizon nga operatori Interplast Group. Klani provoi, por nuk mundi të kontaktoj me firme në fjalë, me që nuk kishin të qasë shumë.